Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi bashkë në pjesën e dytë të programit të pasdites në RTK. Në Imazh sot do të flasim për operacionet plastike, konkretisht për ndërhyrjet estetike. Sot ka shumë njerëz cilët bëjnë operacione plastike, bëjnë rregullimin e hundës, buzëve, edhe pjesëve të tjera të fytyrës. Çfarë lloj ndërhyrjesh kërkojnë më shumë? Ndërhyrje estetike, operacione plastike, çfarë lloj efektesh në faktikisht kanë dhe çfarë efekte mund dhënë edhe më vonë këto ndërhyrje cilat po i praktikojnë sidomos gjeneratat e reja sot. Gjitha këto do t'i flasim bashkë me dermatologën Shkëndije Dobruna. Shkëndije, mirë se erdhe. Mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën. Atëherë, pse ka shumë operacione plastike? Si duket viteve të fundit është një trend që sidomos gjeneratat e reja po e them, po e praktikojnë që të kenë ndërhyrje estetike apo edhe operacione plastike në fytyrë apo në trupin e tyre. Po, shiko, edhe në Kosovë, po për cilët, do më thonë, trendi cili po është kudo në botë, do më thonë që duke i idealizu personat e njoftun, persona këngëtartë, do më thonë, artistat të cilët duken bukur në emision, edhe është në televizion edhe në shfaqjet e tyre, do më thonë është tendenca e rinis që ta imitojnë. Një lloj imitimi faktikisht. Po, të duken më bukur, ose janë personat e cilën janë pak kënaqur me veti edhe tentojnë të bojnë disa përmirësime ose disa ndryshime. Por është trend i cili ndodh gjithkohë në botë. Tashmë është shumë i dukshëm se sa viteve më parë. Ndoshta kjo është edhe teknologjia, janë rrjetet sociale, përmende pak më herët, janë më shumë të ekspozuar nga fytyrat publike, cilët do të thotë ndodh që ndoshta vinë edhe me fotografi tyre që kërkojnë ndërhyrje që t'i ngjasojnë atij personi, këngëtar, aktor apo çfarë do qoftë. Po ka të tillë, ka dhe të tillë. Po në përgjithësi është edhe ndikimi i rrethit, do më thonë ndikimi i shoqërisë, kërkesa për të qenë në trend, kërkesa për të qenë më i bukur, edhe pse jo gjithëherë intervenimet estetike bëjnë një person më të bukur, e bëjnë të duket më ndryshe, po jo gjithëherë të duket edhe më bukur. Po kjo vlen si të moshat e reja, ashtu edhe të moshat e më të moshuar, edhe të dy gjinit. Do më thonë është një trend e cili sidomos është në rritje dhe për shkak të marketingut që bëjnë edhe klinikat e ndryshme, salonet e ndryshme, që tash nuk po hymë në ato a ujtakojnë apo jo. Po, thjesht është edhe marketingu dhe do më thonë rrjetet sociale gjithsesi ka një ndikim të madh. Doktoresh, a gjithmonë nevoja për të bërë këto ndërhyrje apo kjo mund të kthehet edhe në obsesion, sepse përmende që jo gjithmonë janë ato ndërhyrje të mira për atë person dhe ndonjëherë mund dalin më keq se sa që janë defektet për shembull. Mund të jenë më të dukshme. Shikon, në përgjithësi estetika është një bukuri, është një harmoni, është një, do më thonë, një simetri në fytyrë. Dhe një person që ka një vijat harmonike, do më thonë, ka simetri dhe ka një veçanti, ai nuk ka nevojë për intervenime. Do më thonë, sidomos flas për moshat e reja. Trendi i fryrjes buzëve, ndonjëherë te kalon normën edhe atë bukurin për shihet teme, sepse nuk duket bukur dikush i cili ka buzët më të mëdha se sa hunda, sepse ne jemi një trev, edhe shqiptarët njihen me ato që kanë një veçanti, hunda është ndoshta pak më e madhe, është më e drejtë, edhe do të thonë është gjenetikisht, dhe si popullate kemi tillë, përveç përjashtum disa raste. Jo gjithë dhe na shkon hunda e vogël, apo jo? Tendenca me u bërë hunda shumë e vogël, edhe buzët të rriten shumë, do më thonë, po e bën një person që automatikisht të duket i punuar, do më thonë edhe të duket jo natyrshëm. Sot po duken krejt njëjtë, doktoresh, me një hund vogël me buzë të fryera, po përngjajnë se cili
në tjetrin. Po, fatkeqësisht, do më thonë, disa nga personat i nështrohen kërkesave do më thonë, të një individi ose të triut, edhe nuk din të thonë jo. Dhe kjo du t'jetë një regull që mos të teprohet. Do më thonë, qëllimi është që t'i ndihmosh dikujt, të duket pak ma mirë, bësh intervenime të vogla, sidomos nëse kanë komplekse. Ti me intervenime, do më thonë, qëllimi është të ju heqish kompleksin personave që ata të ndihen më mirë edhe të funksionojnë më mirë në jetën e tyre, të jenë më të suksesshëm. Po nëse me intervenim, do më thonë, të kalojnë atë harmoninë dhe masën, atë ai person thjesht nuk po duket i natyrshëm, me atë edhe nuk po duket i veçantë apo i bukur. E humb veçantinë. Dhe nëse duken si njëni apo tjetri, atëre nuk është mbri për mund ndonjë rezultat i mirë. Mirë, përmendëm që është trend, përmendëm që shumë nga personat preferojnë që të kenë ndonjë ndërhyrje estetike, kjo për arsye se dëshirojnë të përmirësojnë sa do pak pamjen e tyre, me qenë se mund ta kenë edhe kompleks, por vazhdon të jetë temë tabu. Pse i fshihin operacionet plastike apo që ndonjë ndërhyrje estetike në fytyrë? Dëshirojnë të jenë shumë konfidenciale, kërkojnë këtë dhe edhe pacientët e juaj që të jenë konfidencial dhe të mos tregojnë për operacionet, edhe pse ato janë dukshme, sepse ne jemi një hap me teknologjinë dhe i shohim gjitha këto i shikoj, është e drejtë e tyre. Është e drejtë e tyre të mbajnë për veti një intervenim. Ka persona që nuk dojnë të dinë as familjarët, as shoqëria, edhe ka intervenimet tilla që ndoshta jo në buzë, po e bën rreth buzëve, ose e bën në mjekër, ose e bën në mollza, ose e bën intervenime aq të vogla, të cilën mua ato buzi vinë në shprehje, ato që i ka. Domthon pa ndryshu lëvizja buzëve, pa ndryshu buzëqeshja, pa do të thotë ti mund të ndihmosh atij personit me shumë intervenime të vogla duket më mirë. Nuk do të thotë që tjetë buza ajo që fryhet. Do më thonë, po, kjo është ajo kërkesa edhe imponimi pak i personave jo dhe të duhur që bojnë intervenime. Sepse i nënshtrohen kërkesave. Shpesh edhe të kune vinë personave, du buzë. Po thëmë, po ti s'ki nevoj për buzë t'i fry, që ki buzë të mira. Mund t'i bësh një freskem, një rritjet, po këtë dvogël të volumit, po jo ti fry shumë. Po, shumë. Kam pas shumë raste që kam bo një fryrje, ma tepër nuk kam dash. Kanë shku tjetër ku, kanë fry shumë, edhe natyrisht që ndihen keq edhe i bin pishman pas një kohë. Disa mund të kthehen në gjendjen e mëparshme, po disa jo. Kthehen mbasi që kalon ai efekti apo kthehen aty për aty me ndonjë intervenim? Jo, mund të kthehen pasi që resorbohet substanca. Janë disa substanca që resorbohen më shpejt, disa më vonë. 1% i mbet, 1% shumë e vogël, do të thotë deri 20% mbet. Sepse e lidh lëkura, indin në lëkuror. Mbet më gjatë? Mbet për një kohë më gjatë, natyrisht. Do më thonë, tek ata që bëhet bukur, mbetet bukur. Tek ata që bëhet tepër, mbetet pak më gjatë. Nuk janë vetëm fytyrat publike, doktoresh, ato cilët preferojnë ndoshta operacione plastike apo ndërhyrjet estetike, janë edhe njerëz të rëndom cilët sot bëjnë ndërhyrje estetike, por më shqetësuese është edhe mosha e tyre apo jo? Po nuk pse ta marrëm shqetësuese. Për shembull, në 18 vjet. Në 18 vjet, patjetër, nuk kishte dash lejohet intervenimi në 18 vjet. Ose jemi dëshmitar të asaj që kemi pa edhe në 18 vjet, që kanë pa ndërhyrje estetike, dhe për të thënë që ndoshta është më shqetësuese mosha. Po, patjetër që është shqetësuese, unë ju keq kuptova, mendova që për moshat e shtyre. Jo. Në 18 vjet nuk do të duhet. Nuk bën sepse trupi, organizmi ende është në rritje. Prandaj, nëse intervenohet në hund, nëse intervenohet në buzë, në kohën kur ai trup ende është në rritje, atëherë është plotësisht e gabueshme.
Do më thonë, nuk tolerohet ajo. Mirë, e përmendëm doktoresh pak më herët që disa persona dëshirojnë ta mbajnë konfidenciale gjitha ndërhyrjet dhe operacionet plastike. Atëherë e përmendëm edhe që viteve të fundit trendi operacionet plastike është për hapur shumë shpesh njerëzit edhe nuk i pranojnë këto ndërhyrje edhe pse ato janë lehtë të dukshme. Por një prej rasteve që pranon që ka bërë ndërhyrje estetike është prezantuesja Alba Morina. Në materialin në vazhdim ajo tregon se çfarë lloj ndërhyrje estetike ka bërë Alba. Rikthehemi në studiot të ndëruar shikues dhe po vazhdojmë dhe po flasim për ndërhyrjet estetike. Pam kështu në kronikë Alba Morina, prezantuese e cila ka pranuar që ka bërë një ndërhyrje estetike në buzët e saj. Do thotë vajzat janë ato që ndoshta preferojnë më shumë që të ndërhyjnë qoftë në buzë, qoftë në mollza. Po, vajzat janë më kërkuese për fryrjet buzëve dhe ngritjet të mollzave. Të dikush me nevojë, të dikush pa nevojë, po është dëshira atyre. Po mashkujt është rritë kërkesa edhe nga gjinja mashkullore që të ketë ndonjë ndërhyrje estetike në fytyrën e tyre, qoftë buzë apo mbushjen e rrudhave rreth syve apo po, ka kërkesa edhe nga gjinja mashkullore. Tek ata është më shumë lëkura, domethënë mirëmbajtja e lëkurës, që lëkurat të duket ma mirëmbajtur, me rrudha ma pak të vogla. Në çfarë forme përdori, e preferojnë edhe ata botox e fillar apo në përmbajtje tjetër? Po, tretmane lëkurore, më shumë kërkojnë, po ka dhe tillë që kërkojnë botox. Kryesisht janë tek rrudhat e vrashta të rreth syve, të cilat natyrisht nuk tentojnë me i eliminu, po me i zbut. Edhe po ashtu edhe rrudhat në ballë. Domethënë, kërkesa ndryshme prej gjinjës femrore. Po, të gjitha kërkojnë që rrudhat e të mbrollurit të zbutën ose të hiqen. Sepse doke një person ma negativ, ma të stresu, ma nervoz. Prandaj një kërkesë e tillë është e arsyeshme. Sepse edhe rrethi edhe familja kërkon ta ketë dikën ma pozitive në familje e jo dikën të stresum gjithkohën edhe të vrejtur. Kështu që ndonjë intervenim i vogël i cili i zbut ato rrudha nuk është. Është i pranueshëm edhe tek ata apo jo. Doktore, çfarë lloj shërbimesh kryeni? Çfarë lloj ndërhyrjesh? Po kryes janë tretmane për mirëmbajtjen e lëkurës, heqjen e rrudhave, heqjen e shenjave, përmirësimin e kvalitetit të lëkurës. Kemi shumë persona të cilët për shkak se nuk e kanë mirëmbajtur lëkurën, edhe nëse është të themi 40 vjet, lëkura i duket si 50 vjeçar, sepse nuk është mirëmbajtur. Atëherë bëjmë tretmane që ajo lëkurë të ripërtrihet dhe të duket më e re. Pastaj bëjmë tretmane për menjanimin e rrudhave, zbutjen e rrudhave. Pastaj bëjmë tretmane mollza, buzë, përmirësimin e vijave, liftingun. Këto janë metoda minimale, invazive, që bëhen përmes botoxit, fillerit, laserëve, fijeve, threads, domethënë. Pastaj janë metodat përmes freskimi përmes gjakut, vetanat, plazmes vetanake, që gjitha janë intervenime minimale, i themi. Përmende rrudhat, pse askush nuk po i pëlqen rrudhat? Pak probleme pranu moshëna, sepse e dim që rrudhat vinë në kohë pak më të shtyra, mbi 30 vjet të lartë. Po. Pse mos më i pranu, doktore? Po e vrave veturën, a do të vozisësh ashtu, apo do të shkojsh ta rregullosh? Ndoshta një kohë do të vozit ashtu, mandej me ndru. Jo, e rregullon veturën, edhe flokët i mirëmban, edhe trupin e mirëmban, do më thonë me ushtrime trupore, do më thonë është trend i mirëmbajtjes së trupit. Edhe tash dikush shkon vetëm e mirëmban për do më thonë shëndet, edhe të duket fit, nëse dikush shkon i bën muskujt. Do më thonë, e kjo ndodhe dhe për fytyrë dhe për trup. Dikush do në ta mirëmbaj atë, duket me sa ma pak rrudha, e dikush do në që ti fribuzet. Po ka edhe forma tjera për shembull mirëmbajtjes lëkurës. Nëse fillon për shembull nga mosha më e re, tretmane ndryshme të fytyrës, krema të ndryshme. Patjetër, do më thonë janë tretmane lëkurore. Me menjanu këtë ndërhyrjet estetike. Patjetër, nëse fillon me mirëmbajtje lëkurore, prej moshën 25 e sipër, bën tretmane të mirëmbajtjes që janë krejtësisht natyrale.
pastaj përdor kremat adekuat. Atëherë një lëkurë e tillë me rinë në formë për një kohë gjatë, edhe e shtyn ose s'ka nevojë fare për intervenime. Atëherë, doktoresh, kemi pasur që edhe mbushja e buzëve po bëhet te dentistë ndryshëm. Po të hysh te ndonjë dentist, shef letushka që bëjnë do të mbushjen e buzëve, a mund ta kryejnë dentistët një punë tillë apo kjo është më shumë e dermatologëve? Intervenimet e tilla ju takojnë dermatologët të trajnuar për atë, ju takojnë kirurgëve plastik, kirurgëve stomatologëve që kanë të kryer kirurgjinë plastike. Domethënë në kuadër këtyre është domethënë e pranueshme. Tani të tjerë nuk më takon mua, janë institucione gjetëse që duhen të mbikëqyrin këto trende si shkojnë dhe kujt i lejohet me vepru. Është e dhimbshme si procedurë, dëm? Kryesisht bëhet me anestetik lokal, domethënë përmes kremave, ndonjë injeksioneve lokale. Cila pjesë do të dëmë shumë? Janë molzat, janë kjo pjesa e syve rrudhat apo buzë? Buzët dhamen më shumë. Pastaj janë këto intervenimet rreth syve, domethënë mbushja e rrethit syve tek persona që kanë shumë të thellum, edhe që një intervenim i tillë për një herë mund t'ja me dukat person shumë matri, ndoshta 50 matri. Edhe domethënë aty është pak më e dhëmshme, edhe më e rrezikshme si pjesë e ndërhyrjes. A janë të ndara, doktoresh, botoksi, filleri, cilat pjesë fytyrës duhet përdoret, apo kjo është varësisht nga nevoja që e kanë, sepse kam dëgjuar që më shumë fillerin e përdorin për buzë, ndërsa botoksin për mbushje të trudhave, apo... Jo, botoksi përdoret për mi zbut mimikën. Domethënë në ballë zbut mimikën, edhe nuk mrole shumë, ose nuk e lëviz këtë muskujt e ballit që i bojnë rrudhat. Pastaj bojnë në pjesën rreth syve që i zbut, domethënë muskujt. Me botoks zbuten muskujt. Edhe muskujt e shtrënguar shumë, domethënë relaksohen, domethënë nuk e krijojnë atë rrudhën e mimikës. Ndërsa filleri është ai që jep volum. Domethënë i fryn molzat, fryn buzët, fryn rrethin e syve, i mbush rrudhat, po edhe domethënë mund ta mbushësh edhe ballin, edhe mund ta mbushësh edhe mjekrën, edhe pjesën e nofullës, domethënë varësisht sipas nevojës. Doktoresh, momentin kur i ke kryer këto ndërhyrje estetike tek pacientët, më trego pak reagimin e tyre kur e kanë pa veten dhe sa kanë ndikuar ajo që ndoshta në vetbesimin e tyre më pastaj, sa kanë qenë më të lumtur dhe sa ke pa ndryshim që në reagimet e tyre ndoshta. Po, tek ata që domethënë nuk i kanë pritshmërit shumë të mëdha. Një përmirësim i vogël. Aq u ndreqe disponimi, aq u ngritet vetbesimi sa është vetëm domethënë është falënderuese ajo gëzimi tek ta. Tek disa që kanë shumë probleme, janë më të pakënaqur, tek ata edhe çka do të bësh, ata gjithmonë do të jenë pakënaqur. Prandaj edhe zgjedhja e kandidatëve për intervenim ndonjëherë është do të jesh psikolog edhe ta dish ku me ndërhyr dhe ku jo. Pyeta pikërisht për këtë, doktore, sepse në vazhdim do ndjekim një kronik e cila do të na tregon se si ndikojnë ndërhyrjet estetike në personalitetin e njeriut në aspektin psikologjik. Gjitha këto na i tregon psikologja Edona Hyseni Shotani. Rikthehemi në studio të nderuar shikues, po vazhdojmë bisedojmë për ndërhyrjet estetike. Jemi bashkë me dermatologën Shkëndije Dobruna. Doktoresh, na trego pak para se ti nënshtrohemi këtyre ndërhyrjeve estetike, duhet që ne të bëjmë ndonjë analizë apo thjesht është më e thjeshtë se sa të bësh një operacion plastik? Jo, duhet të marrësh anamnezën e pacientëve, anamnezën individuale dhe familjare, sepse tek persona që kanë probleme autoimune ose kanë në familje smundje autoimune, atëherë tek ata duhet bëhet analiza, sepse tek
persona që kanë probleme autoimune nuk guxohet të intervenohet, sidomos në drejtim të injektimit të fillerëve. Po. Mirë, momentin kur i bëjmë boost apo molzat, qoftë me botox, qoftë me filler, na detyron kjo që pas një kohe t'i bëjmë sërish, mund zgjerohet lëkura, apo kjo kënd varet sa do thotë ke sasi të substancës brenda? Varet nga produkti edhe nga sasia. Nëse do më thonë produktin e ke acid hyalurinik, pa përbërës shtesë, do më thonë ajo resorbohet, edhe do më thonë buza kthehet në pozitë, në formën e vetë, pas varësi qfaj 6, 9, apo dhe 12 muaj. Por nëse injektohen substanca në bazë silikoni dhe substanca artificiale, ato për shkak se qëndrojnë gjatë, ato lojnë pasoja. Çfarë përmbajtje kanë këto substanca? Sa mund t'jenë dëmshme, sa mund t'kenë efekt ansor? Acidi hyalurinik nuk ka, do më thënë dëmë, se resorbohet. Është një substancë që ka organizmi, na kemi atë. Prandaj, me qenë se resorbon organizmi, e shpërben, aja me ko zhbët nga vendi, edhe do më thënë kthehet në pamje normale, buza ose molzat. Ka ndodhur ty personalisht me ndonjë prej pacientëve që pas intervenimit kërkoi të kthehet prapë në gjendjen që ka qenë? Apo është e mundur kjo apo jo? Është e mundur, po, sepse ekzistojnë substancat që mund ta shkrijë këtë acidin hyalurinik, pra fillerin, po nuk kam pas ndonjë rast nevojshëm. Po i bojnë ma të lumë të njerëzit operacionet plastike, ndërhyrjet estetike, me qenë se jemi kretë në fund dhe këtu po shfrytëzoj rastin që me e marrë dhe mesazhin tënd? Po, të shumtë në rasteve po, sidomos kur personave ju blokojmë të mrollurin. Në thonë, ai person automatikisht duket edhe ndihet ma i lumtur, ma i gëzushëm, ndërsa në një numër të pacienteve që kur nuk janë të kënaqur, ata qka do që intervenon, gjithë një kanë me kërku diçka ma shumë e ma shumë. Po ndodhë për shembull kur të vinë 2-3 herë dhe kërkojnë njëjtën intervenim me realizu, i tregoni që është e pamundur sepse kjo mund të shkoj në një shkallë më të rëndë dhe mund të duke ndoshta edhe më keq se sa që është, sepse jo çdo herë përmendet që operacionet plastike apo ndërhyrjet estetike mund dalin edhe mirë. Po, definitivisht, unë e kam kufit edhe ndalin. Kthehet në obsesion? Kthehet, edhe më ka ndodhur që janë largu nga unë si klient, kanë shku dika tjetër, po do më thonë nuk duken ma mirë, edhe ka tillë që do më thonë nuk ndihen mirë që kanë vepruar ashtu. Doktoresh, për fund, ju personalisht i preferoni ndërhyrjet estetike? Do të bëjë ndonjë po të kishe nevojë? Po. Po, mi mbajtjen e lëkurës, do më thonë, këtë të mrollurat edhe rudhat mbi buzë, sidomos të femrat nuk më pëlqejnë fare. Faleminderit shumë për gjitha këshillat, sukses në punë. Faleminderit edhe juve për ftesën, edhe ju uroj 19 dhjetorin e televizionit. Të nderuar shikues, ne bashkë me dermatologën biseduam për operacionet plastike, për ndërhyrjet estetike. Bashkë do takohemi sërish nesër në të njëjtën kohë. Deri atëherë, mirëmbëjtje.